Mirë mrama dhe ju përshëndet Rasim Baba. Bëni mashallah të tonë, mos qeni më më ronë sysh. Është djali mirë, kapuqin e bardh, teshat e bardha, mjekrën e bardh, i jeshëm veçaj, Zot që ka ditë më fol. E për ata falënderoj Zotin, ju përshëndeti të tonë me këtë video. Sot, qitash, për 10 minuta do të jem live. Kështu do të jem para juve. E për ata respekt për të tonë që vini ato dhe që ju kam juve ato. Lumi unë për juve, par juve s'ka që më vynë jeta, besani. Pa kur farë idhnimi, mos i merrni seret nga zemra, jemi më të fortit në botë, njerëzit na suportojnë, populli më i miri është unë, i falenderoj krejt falënderues, krejt suportues të mi nga zemra. Ju falenderoj 1 milion herë nga zemra, 1 milion herë, 1 milion herë, 1 milion herë. I love you për krejt suportues të mi. I love you, do, baby. Ju falenderoj të tonë nga zemra, kështu do t'jem sonte në live. Më dha që shtu më vish. Kjo është e vërtet, ju përshëndet rasti baba të tonë, unë në botës, kishi parve, ju falenderoj për suportin ju, jam më i forti në botë me juve, pa juve s'jam kërkush heq, respekt për i madh e i vogël, ju përqafoj të tonëve, kalush të mirë.